kjo është pjesa e dytë e emisionit, siç anonsova dhe në fillim, Karinthia 7 është një prej jahteve më të mëdhej të globit, 99.5 metra, nuk është se ka kaq shumë jahte në kufit e 100 metrave. Ai është pronë e një personi që nuk duan ta identifikojnë, ishte i ankoruar në Durrës, vjen për dytën herë në Durrës. Ne kemi pasur mundësinë, uftuam që ta vizitojmë nga brenda atë. Një jaht me super ambiente qëndrimi, me një pishinë brenda tij, me një gym dhe njëkohësisht me dy sallone të jashtëzakonshëm dhe mbi 6 veranda. Por gjëja më interesante, ose ajo që e bën atë më interesante është fakti se vajza që administron dhe që na shoqëroi Silvia është një vajzë shqiptare që jeton në Monte Carlo dhe merret ekskluzivisht me këtë biznes. Le të ndjekim se çfarë do të thotë të jesh brenda një prej jahteve më të shtrenjtë dhe më të bukur të botës. Korinthia 7 është një prej jahteve më të gjatë të botës, 97 metra, pra në kufit e 100 metrave, a hyn tek jahtet që janë pra, ata që quhen mega jahte. Ka 6 dhoma gjumi master, 8 dhoma gjumi së bashku me ato ndimse, 40 veta personel, duke bërë një nga jahtet me numrin më të madh personelit në botë, si dhe me një zonë master, pra të pronarit, që është thuaj se gjithë pjesa ballore e jahtit. Ka një pishin 12 metra të gjatë, ka helikopter që ullet, ka fush tenisi, ka 5 salonet brëndshme dhe 6 dek të jashtëm, pra veranda të jashtëme. Është ankoruar në portin e Durrësit për të mbushur me karburant dhe do të vijojë drejt jugut Francës. Por historia më interesante e tij është se kompania që menaxhon jahtin dhe 4 jahte të tjerë jepet me qira, qiraja sipas pronarit, sipas kompanisë menaxhimit është 1.5 milion euro në javë, por shkon 2.5 milion me gjithë kostot, ndërsa vlera reale e jahtit është 180 milion euro. Ajo që ishte më interesante, sikur se thashë, se kompania që e menaxhon është në pronësi të një shqiptare, një vajze e cila jeton prej vitesh në Monte Carlo të Francës dhe që merret eksaktësisht me industrinë e lundrimit. Ne do të takojmë Silvian brenda në jahtë ku na ka ftuar për të bërë xhirime dhe për të treguar një prej mrekullive të lundrimit në botë dhe një prej mrekullive, nëse mund ta quajmë kështu, ta di që konsiderohet luksi i lundrimit, pra i jahteve. Le ta ndjekim tashmë se çfarë ka brenda, edhe pse shumë vende janë nuk i lejohen të filmohen, por gjithsesi disa nga pjesët kryesore të jahtit do t'ju zbuloj për t'ju treguar një prej jahteve më të bukur të botës. Shihemi. Historia reale e Korinthia 7 fillon këtu që do ta zbulojmë me Silvian. Mirëdita Silvia. Një ditë Avlin. Përshëndetje, si je? Si kalon? Si ke qenë? Mirë, mirë. Kur ka ardhur në Shqipëri? Mbrëmë darkë. Sa vjet ke që jetoni në Shqipëri? 22 vjet. 22 vjet. Ku jeton? Në Monte Carlo. Dhe sa vjet ke që merresh me jahte? 14 vjet. 14 vjet që merresh me jahte. Kjo është perla, besoj. Është vërtet. Është perla e administrimit tuaj. Po, vërtet. Po si u lidhe me jahtet? Si i ke nga Shqipëria të çfarë? Unika si studente. Po. Për gjuhë të huaja, pastaj bëra një master në shipping, fillova me komplet me shipping. Po nisë për gjuhë të huaja, s'ishe lidhje fare. Për gjuhë të huaja fare. Nga cila pjesë e Shqipërisë vjen? Nga Kuçova. Nga Kuçova. Po, edhe Edhe pasaj fillova bëra një master për shipping, kur mësuesja më tha, Silvia, ti do vish dhe punosh për mua, tha, në Portofino. Po pse të lidhi ideja për shipping? Sepse Genova është një vend detar. Po, ka lidhe me detin. Ka lidhe me detin, kështu që... Republikë detare ka qenë gjithë vjetë. Kështu që fillova... Dhe ti ke të meresh me jahte. Po, pati. Dhe tani ke 14 vjetë që meresh me jahte. Dhe ke nisur nga jahte më modeste, besoj, për të arritur te kjo që është. Ky është një nga jahtet më të mëdhej të botës apo jo? Po, vërtet, më them kjo është një nga jahtet që ka një histori shumë të madhe, pasi është me pronar austriak. Austriak janë pronarët, ëh? Po. Ky është nga jahtet më të mëdhej në botë, ndërkohë ju e keni në administrim këtë? Po. Ju si kompani? Po. Ju dhe bashkëshorti juaj? Po, me gjithë punëtorët që keni. Po, patjetër. Një tim. Pra kompaninë e keni tuajën? Po.
Sa vjet keni që keni bërë kompaninë? Kompaninë e kemi hapur në 2015, në faktën të kurun jam bërë bashkëpunëtore, kurse im shoq e ka hapur në 2011. 2011. E kuptoni që bëjnë shqiptarët apo jo? Ka ikur nga Kuçova për të bërë studime për gjuhën e Silvia, sot ka kompani menaxhimi jatesh që ka dhe këtë një prej jateve më të mëdhej të botës. Sa metra është jati? 97 metra. 97 metra. Fillojmë ta zbulojmë pak pjesën e interiorit dhe pastaj dalim eksteriorin. Jati ndodhet në portin e Durrësit, ka ardhur për të furnizuar. Dhe është shumë interesante, sepse sa orë do të furnizohet? Thejnë se 3 orë. 3 orë do që të mbushet në karburant. Sa karburant merë? 280.000 litra. 280.000 litra karburant. Atëre, ky është saloni kryesor? Po, kjo është hyrja. Kjo është hyrja dhe pjesa e dekorimit. Kjo është pjesa e të gjithë dhe pra jo pjesa private e pronarëve. Po, po, eksakt. Tu janë miqtë, shokët apo dhe pjesën private do të zbulojmë brapa? Më lart, po. Ajo që është interesante ka dy pjesë qëndrimi po tashini, pra dy zona qëndrimi për të ftuarit, po Silvia më tha diçka interesante. Çdo objekt tu është një piece of art. Yeah. Pra çdo lloj objekti nuk është thjesht një abazhur, po është një art. Vepër arti. Kjo duket që është Murano, kollaj fare. Edhe pikturat e varura në mur janë vepra arti. Pra janë vepra arti të kuotuara. Dhe më the diçka interesante që lidhej me... Përse përken në parketi është pjesa më e vjetër, e radhe, e joti industrisë, sepse është shekut 17, është një monastiri në Austri dhe është vetëm një gjë që ka ngelur vërtet originale në këtë bakë, sepse gjithçka është komplet e re, e modernizuar, po kjo është një histori që e mbajtëm dhe në fakt pronari tha, unë tha jotin do ta shesa në qoftë se parketi do ngelet original. Pronari i parë. Imagjinoni çfarë historie. Pronari i parë ka marr parketin e një abacie të vjetër austriake, më shumë se 300 vjeçare, e ka hequr nga abacia ose ndoshta nuk di çfarë dhe e ka vendosur jashtë, po si ja kanë dhënë? Kjo ishte në vitet 2200, kështu që ishte. Jo, nuk e dini si ka ndodhur. Nuk e dini akoma. Pra ky parket që shkelet këtu poshtë, ne ja duhet ecësh me pantofla që t'jeni të qartë ose zbatur. Ky dru është dru 300 vjeçar dhe ishtë vendosur jahtit për të ruajtur një lloj stili të vjetër dhe historik dhe vepra të artit janë vepra arti që kushtojnë shumë. Sa kushton ta marrësh me qira këtë jahtin për një javë? 1.4 milion java. 1.4 milion. Pa shpenzime. Lek shqiptar apo euro? Jo, euro. 1.4 milion euro përveç karburantit? Shpenzimet, TVSH-n, çfarë do të gjej pastaj? Duhet të kesh 2 milionë gjys java, vahet në qoftë nuk lëviz shumë. 2 milionë gjys euro java, po nuk lëvizë shumë. Sa personel ka? 40, ndërkohë që janë 33 operativ dhe është një guest ka 3 kru në dispozicion. 40 veta personel për çdo guest ka 3 kru, pra 3 personel në dispozicion dhe mban 6 dhoma ka apo jo? Po, 6 dhoma plus 2 ekstra për stafin. Po 6 dhoma për guest që janë të ftuar. Pra kjo është pjesa e parë e sallonit që jeni i gjithë me dritë dhe me ndriçim. Pastaj ku shkojmë Silvia? Shkojmë në dining room. Dhe në dhomat e gjumit, kabina quhen në fakt. Shifeni sa e bukur është shkalla. Silvia më tha diçka interesante. Ngjyrat e murit janë të gjithë hijet nuancat e bluz, siç ne e ndet, më e çelur dhe më e thellë poshtë. Sa më poshtë zbret, aq më e thellë bëhet ngjyra. Sa më errët. Edhe më ascensor. Kjo po. Kjo është yrja, prap arti nuk... Prap është artë? Nuk mungon dhe është artë shumë i qëdishtë. Dhe këtu hymë në dhomën... Dhomën e ngrënjes kur është... Të brënda, sepse ki parasysh, sa përqind të ambjendeve janë brënda, sa përqind janë jashtë? Zakonisht kjo botë është... Kjo jatë është pak në 50, po. Pra këtu po shohim vetëm 50% i jatit që është brënda, 50% është jashtë. Për sa është dhomën ngrënjes? Për 10 persona. Për 12 persona. Pra çdo guest 14 persona që mund të qëndrojnë. Po i shoh karriget janë 14 karrige. Kjo është dhoma, po themi, kur ti qëndron brenda, kur ka det, kur ka... Në vigim, kur ka shumë erë dhe kur bie shi, preferojnë brenda. Që ta bëjnë brenda. Normalisht, ose shumë kur është shumë vapë, preferojnë arjenë. Vazhdojmë të ecim më tutje. Këtu jemi gjithmonë në katin e... Në katin e parë. E parë.
Tu hym në pjesën më rezidenciale? Po, kjo është pjesa e fjetjes. Kjo është një dhom? Po, kjo është dhom tip? Dhom VIP, të gjitha janë VIP. Janë VIP, po dhoma pronarit si është? Prova ishtë super, më vonë. Duroni deri te dhoma e pronarit dhe pjesa private e ti. Sa e madhe është dhoma? Dhoma të zakonisht janë nga 12-15 metra katror. Po. Dhe është super, në fakt... Ka krevatin dopio... Ka dressing room. A, ka dhe dressing room, pra ka edhe garderob. Garderob. Duhet hy këtu. Ka dhe garderob brënda, pra po të ashtini garderoba që është këtu e gjitha. E cila ka me gjitha, me varse, me çdo gjë. Ka dhe pjesën e bijuterive. Kjo është dhoma ku në krunë ndeta gjatë dhe Sambart, kur isha në Sambart. Ku ishë në Sambart? Shkon dhe në Sambart, kjo është transoqeanika për? Kudo. Kjo jotë ka qënë gjithmonë qëndrua në Venecia, po pronari jonë do të atëshoj në gjithë botën. Në gjithë botën? Në Azi, në Australi, kemi një plan vërtet shumë të gjatë. Ambicios. Po, ambicios. Kjo është banjë me vask. Mermer. Po të ashini dhe gjitha me mermer blu. Eshtë një stil imperial. Ku e keni gjetur këtë mermer? Eshtë një stil imperial. Shire që farë mermeri rallë, shumë vështirë të gjesh me këtë loj. Nuk eksiston më, në fakt. Nuk eksiston më, ha? Kualiteti që është bërë joti në 2002-shin është një kualitet që i sotëm duhet, nuk ekziston me. Po pronari çfarë është apo nuk tregohet? Nuk tregohet. Nuk tregohet, pronari nuk e tregohet. Po ata që e marrin me qira, çfarë janë? Zakonisht kam shumë royal. Po? Me thënë... Familjet mbretërore, arabët për shumë? Po, arabët, kemi dhe shumë politikanë dhe shumë të pasur të rindë. Tek... Teknologjia e sotëm shumë dhe të gjithë të rinë që janë pasuruar se pasuruar teknologjisë. Kjo është një kabinë teke, pra është kabinë me dy krevate që mund të vlej single, që vlen ndoshta kur kanë fëmijë apo raste tjera. Kur janë dy shok apo dy shoqe. Çdo gjë e automatizuar, po shoh me iPad teknologjia që ndjen çdo gjë. Çdo gjë administrohet nga këtu. Shiheni, duhet t'i fusësh passwordin, çdo gjë automatizuar. Ulje e perdeve është automatike. Gjithçka. Çdo gjë është automatike. Ulje njëherë perden vetëm? Po, këtë mund t'a bësh dhe me iPadin. Ah, no, sorry. Po. Çdo gjë automatizuar, kjo është kabina teke me pamje të plot det. Vazhdojmë Silvia atëre që mos ta humbim sepse është jashtë i madh. Sikur se tha, çdo pjesë është art në vete. Shihni, nuk janë fotografi të zakonshme, janë vepra arti të kuotuara. Flasim gjithmonë për vepra arti të kuotuara. Pra këtu kishim 1 2 3 4 5 6 kabina. Ina, pastaj kemi edhe dy kabina stafi, për shembull. A këto quhen kabina të stafi? Stafi që janë sepse këtu kemi 4 dhe 2 janë lart. Kabina e pronarit janë 6. Dhe VIP, që është stafi që mund të jetë pilot hell. Helikopter, private jet. Është edhe helikopteri? Po. Ta shohim më pas. Kjo është ndoshta e pilotit helikopterit? Ose babysitter është. A dhe kjo është për babysitterin dhe fëmijët. Shihni çfarë dhome. Kjo shërben për babysitterin që merret me fëmijët. Edhe kjo me banjo brenda me gjithçka. Gjithçka. E gjitha e mobiluar. E njëjta teknologji, e njëjti luks, po me mermerin blu edhe kjo. E njëjti luks. Sa e bukur që nga çdo gjë lëkurë. Çdo gjë, po. Lëkur dhe fabrik. Po, dhe ajo pjesa tjetër. Tani, në katin sipër kemi pjesën e pronarit? Kemi pjesën surpriz. Duroni tani se kjo është pjesa më e bukur. Nisemi me Silvia. Atëherë, këto janë shkallët që ngjitemi për në pjesën e pronarit. Exactly. Ky ishte niveli ku hynë dërtuarit. Ku hynë, vërtet. Gjithmonë, po ndërkohë ka dhe më sipër dhe më poshtë. Ka dhe më sipër. Është 6 dek. 6 kate. Po. 6 kate janë. Ja. Po të kushtoj 2.5 milion euro në mirat. Silvia, e gjitha lëkurë? Po, lëkurë. Lëkurë, pusa e bukur që nga, e gjitha lëkurë dhe inox. Vërtet. Dhe vjoj me veprarti, edhe kjo është veprarti. Po, të gjitha janë në veprarti. Tu po ymë tani tek pjesa e mrekullisë, keni parasysh që jati është bërë, po bëhet gati për lundrim, që që personeli është gjithin punë, 20 veta, kjo është dhoma e pronarve. Po. Kjo është pjesa ku ata qëndrojnë vetë dhe ftojnë kë duan. Po pra, po e ftojnë ata. Po, askush nuk ngjitet dot në pjesën e tyre nëse nuk ka. Dhe ngjitet, vahet në bazë lidhjes. Nëse janë familjar atëherë dhe ngjitet. Nëse janë të ftuar apo shoqë mbajnë një distancë. Mbajnë një distancë me ta. Pra kjo është e gjitha e keni ribër ju pjesën e kompozimit. Po, im shoqë është bërë dhe hello. Hi, how are you?
Dhe kjo është bërë, nga arkitektet Casino Bizzo Zero në Milano. Në Milano, interiori. Casino Bizzo Zero. Dhe bashkëshorti juaj ka ndjekur të gjithë pjesën. Po, komplet punimet, teknike, interior, exterior, gjithçka. Pra kjo është pjesa e pronarit i cili ka dhe dekun e tij privat që është për jashta. Edhe dyshemeja vijon të mbetet e njëjta, pra dyshemeja e një abatësie austriake të shekullit të rreth shekullit të 17. Imagjinoni çfarë perle është, por ka një kombinim me mobiljet moderne dhe me lojrat. Po, kjo duhet të jetë argëtimit. Kjo duhet të jetë tavolina Bigjozit, besoj. Bigjozi, po. Kjo bëhet. Kjo është pjesa e shahut. Po. Dhe kjo një soj. Kjo është e njëjta gjë për shahun, kjo është lojra për të luajtur. Teleskopin. Dhe teleskopi famshëm, po, e kanë edhe shumë. Shikojmë hënën apo qenka i vjetër, ë? Po. Qenka i vjetër, edhe ky qenka një Weber arti. Shikojmë hënën se këtu në Durrës nuk kemi të shohim për momentin sa të bëhet durrësiri. Po, njëherë për njëherë jemi në rregull. Shiheni sa e madhe, sa metra katror duhet të jetë, Silvia? 60 metra katror, vetëm pjesa pozicionuese e pronarit. Tani do shkojmë tek pjesa më e bukur. Tek dhoma master quhet, ku pronari fle, pra dhoma fjetës e pronarit. I gjithë art. I gjithë art. Përfshirë dhe tapetin. Përgjithë tapetin. Këtu hym tani, deri këtu janë dhe shkallët i mund të shkosh. Ky është ashensori që vjen. Tani hym në pjesën private të pronarit. Kjo është zyra. Ndenj po. Kjo që nga sa gjithë holli. Kjo është zyra. Kjo është zyra e pronarit. Rri pronari mbështetë aty. 45 metra. Të shtrihem njerëz si pronari. Patjetër. Jo s'lejo se kam një problem me dorën, shtrihesha. Dhe kjo është shijeni se çfarë mermeri. Kjo është akoma ta volin originale 2002-shit, po. Në fakt kemi mbajtur gjithmonë. Dhe çfarë pam një ka pronari mbas shpinës që vdetin. Për momentin është gjiri i Durrësit që sot ishte i mbushur me delfin, edhe porti i Durrësit. Silvia, i solle ti delfinët? Po. Kishe parë delfin ka qafër? Po, shumë, po, vërtet. Kishe parë? Kam parë dhe... Ke lëndruar shumë në jetën tënde? Po, vërtet, kam pasur fat, po sepse im shoq më ka marrë gjithmonë me vete. Po, po. Tani do shohim pjesën e ndenjes. Tu janë dy masterpiece të reja, kjo është një tavolinë e vogël. Këtë e përdorim për kafe, po rullin për një kafe të tea table. Tea table, po. Këto janë dy... Kam po shofin televizor, këto janë dy koltukët e televizorit, unë gjë më të bukur, nuk kisha parë shive çfarë kombinimi spektakolari të sutit me drurin dhe me lëkurën, e gjitha, dhe Ottoman style, që qëndron me këmbët. Këto janë të gjitha pjesë Pjesë originale, po. Originale, po. Këtu hymë në dhomën... Dhomën e mbretërit. Në dhoma e mbretit. Kjo është? Hairdresser, floktore. Kjo është parukeria e pronares. Po. Shifeni, edhe dhoma e tualetit, e gjitha, hynë brënda suites së pronarve. Po. Pra kjo është pjesa, Silvi, e gjitha kjo me tekstile. Po, e gjitha. Edhe kjo është vepër arti. Po, gjithë shka. Këtu hymë në garderobën? Po. Kjo është garderoba. Kjo është pjesa akoma... Si thonë originale, përveç se... Kjo është e gjitha originale, nuk është riprekur. Jo, farë. Pra si që është bërë jahti që ka pasur forma klasike. Kjo është e gjitha garderoba? E gjitha garderoba. E gjitha garderoba, shihni se sa dollap ka. Është endra, është do... Është e mbyllur me çels. Jo, është... hapet... A, hapet tu. Kjo është endra, është do gruaje. Shihni garderobën sa e madhe është, kjo që nga sa dy dhoma gjumi në pjesën tjetër, pra nga garderoba, këtu do hymë, apo hymë nga dera qëndrore? Jo, kjo është. Kjo është hyrja. Tani hymë në dhomën e pronar. 180 grad është. 180 grad e gjitha 180 grad. Edhe këtu pas ka një tavolinë vogël pune, një vend për të pirë kafen me bashkëshorten, art po ashtu, paska një arabel të vogël. Ky është ai arti që unë nuk e kuptoj të gjithë. Kjo është pjesa e pamjes që pronari ka nëse kjo është helipad është. Ky është, a është helipadi? Helipad. Pra aty zbret helikopteri. Po, exactly. Aty. Pjesa e helipadit
Po çfarë ka tjetër? Kishte edhe një fushë vogël tenisi? Po, aty lart në fakt bëhet golf. Golf. Golf, dhe kemi ball, topa të vendit të golfit. Po. Dhe ky është shtrati i pronarit, ky që ka 2.50. 2 po, 2.20. 2.20. Çfarë dhome? Dhe s'kemi parë banjën akoma? Akoma jo. Një luks tjetër. Çfarë mrekulli, e... Do të thënë këtu i bie tjetë tualeti. Tualeti, po. Po, me biden, këtu është vaska, po. Lavamanët dhe dushi. I gjithi me mermer. Ky është një prej mermereve shumë të rradhë që ekzistojnë në botë, me që unë kam një njohje për gurët. Në mos gaboj nxirret në San Laurent në Karajibe dhe është mermer shumë i rradhë. Çfarë pune pas kanë bërë? Korinthia 7. Pse quhet Korinthia 7? Po se vetë kanë qenë të Korinthia e para bak, në vitet, po. Me them, para viteve 90, pasa ka qenë të Korinthia 1, 2 dhe 3, kanë bërë 7 Korinthia. 7 Korinthia kanë produar, dhe kjo është 7. Ka biles, njëra është mbytur, po nuk e di, o 6-ta, o 5-a është mbytur. Është mbytur. Shkojmë edhe në pjesën e palestrës. Pati. Kjo ishte masterpisi i varkës. Si shikon, këtu fillojmë dhe bëhemi akoma kam të bëhemi më të qelur. Dhe këtu dalim në sipërfaqe të detit. Pra ndaj është me... Këtu është pjesa e gym? E gym, këtu është palestra. E gjitha për jashta. Palestra, po. Biles është mbyllur me ajër të kondicionuar. Është me ajër kondicionuar? Po, po, normal. Kjo ka qenë një pjesë që ka qenë komplet e hapur dhe kjo është një pjesë që ne e kemi mbyllur. Kjo ka qenë çfarë mrekullie. Ka qenë komplet e hapur deri lart. Dhe është mbyllur që ti je palestër me ajër kondicionuar kur është vap shumë e madhe. Eksakt. Dhe ti ke pamjen e detit që është duke ecur përpara. Zakonisht është më shumë në udhtim apo qëndron në përporte? Barka zakonisht asnjëherë nuk qëndron. Qëndron vetëm për karburante, për furnizime me ushqime, gjithmonë është lëvizje. Sa kohë jepni ju gjatë vitit me qira? Vazhdojmë atë. Zakonisht është tu ku dalim? Tu dalim lart në xhakuzi, në pjesën më të lartë të barkës. Kjo është pjesa më e lartë e barkës? Barka është 23 metra nga niveli i detit, nga via e nivelit të detit. 23 metra nga niveli i detit. Po. Kjo është pjesa që po bëjnë normalisht pastrim tani, është pjesa që është... Dhe ky xhakuzi që ka pamjen, xhakuzi bërbal? Ka pamjen e detit, aty kemi edhe dy bare. Po, ku janë? Këto janë bare? Po. Të cilët i shërbejnë gjakuzi. Po, dy bare. Hello. Hi guys. Gjakuzi. Kjo është pjesa gjakuzit. Dhe kjo është pjesa komplet që shikon... Që shep gjithë horizontin. Po. Sa, në fakt, ka shumë merë. Në fakt, shumica e njerëzve, se si dhe pronaj përdorin pjesë më shumë dekun poshtë. Të ullit. Shkojmë të shojmë dhe dy dekët e ullit? Po, pa tjetër. Kjo është pjesa observimit? Po. Zakonisht kjo pjesë përdoret shumë për party dhe koktejl. Party dhe koktejl. Pra këtu ulen njerëzit edhe kur është në lëvizje ania për të parë mbrapa sepse hera është më pak e në rregull. Dhe kjo është tej ballore. Jo, kjo është ballore në fakt. Kjo është pjesa ballore. Sa pjesë të jashtme ka? Sa dek? 6. 6 dek. 6 dek. Shojmë dy prej tyre. Shkoj. Patjetër. Këtu jemi në pjesën e jashtme të gjinit. Pra këtu rrinë dhe shezlonët, kur do të bësh banjo dielli. Gjithçka apo një pushim, ndërkohë. Ky është njëri prej dekëve. Këtu zbresim të një tjetër dek. Jemi në katin e tretë, ëh? Katin e tretë. Ky është prapë për të bërë plazh. Pra është i gjithë me shezlon. Ka barin. Ka pjesë u çfarë deku ky? Dhe ky është në lartësinë e pronarit. Kjo është pjesa që përdoret më shumë. Kjo është pjesa që përdoret më shumë. Me gjithë tavolinën e ngrënies. Me gjithë zonën e ndenjes edhe shezlonët për të bërë banjo dielli. Bion akoma më poshtë? Po, vazhdon akoma më poshtë, ku është pjesa e pishinës, po atë tani sunë. Është pjesa është dhe pjesa e pishinës. Po. Pra është dhe pishina. Sa e gjatë është pishina? 12 metra. 12 metra.
12 metra pishin. 1.20 metra e thell. E thell. 12 metra pishin në jatë, helikopter, sauna, palestër, dhe ka dhe dekun e fundit fare, atë që zbret direkt për t'u larë në dek. Po. Munda shohim prej këtu. Swimming platform. Swimming platform. Platform, po. Nuk duke se është komplet në pjesë. Është pjesa e tretë, pra, ky është deku i dytë, ndërko ajo është pjesa e tretë fare, është pjesa ku zbret për t'u larë në det. Po, dhe ka çadra, kemi dhe... Lojrat e ujit, të gjitha. A, ka dhe çadra? Po. Që mund të vendosen. Silvia, sa ko ka që e menagjoni këtë? Ne kemi 2 vjetë që kur është blerë në shtator të 2022-shit. Dhe nga 2022-shit, sa herë keni dhe me qera? Ulemi 2 minuta këtu për pjesën që mbetet të intervistës? Silvia, dhe sa herë keni dhe me qera? Dhe tani kemi bërë të Karajibe, të Krishtlindje, po sepse jotit ka bërë një vit rifit. Një vit është ribërë i gjithë. Ribërë i gjithë, në fatë ka qenë një kohë rekord, sepse një jot i tillë të kërkon të paktën 2 vjetë punë, shu që të ka qenë një... Një keni bërë brënda vitit? Po, brënda vitit në Hamburg. Dhe sa herë keni dhënë për Karajibe? Dherë tani të ka qenë një javë në Karajibe, pas e do të filloj javën që vjenë 3 javë resh në Francë dhe në Itali. A, në zonë Côte d'Azurit edhe në Itali. Kur u thëton ja ti që e vetë miqera? Ti u thëton me ta? No, zanë, të konish, ne vimë kër vjenë pronari, ne jemi gjithmonë të ftuar. Kër është pronari, jemi gjithmonë, kurse kër jepet me qëra, nukër ti keni prezent, asë kërqu. Qëfar ka jati? Ka konsierzh, gjë për... Jati, në fakt, kjo është roli im në jatë, në fakt, gjithë shka që bëhet të konsierzh, unë jam personi që ata të kontaktojnë. Që kontaktojnë, dhe të kemë. 97 metra te, në durës, ka ardhë shpeshe, po hera parë? Në fakt, kjo është herë parë që barka vjen këtu dhe prandaj dhe unë erdha me të. Silvia, shihën që historiet rralë, ka ikur studente për gjutu huaja në Itali, më pas është marrë me shipping, sot ka kompani të sajën të chartering. Po keni dhe jate të uajet të pronë të uaj? Management, jo, në keni jate. Management keni, sa jate keni management? 5 jate, të qëfar për masave? Kjo është 90, 60, 55, 25. Pra ka për çdo lloj kategorie? Për çdo lloj. Kush është më i liri dhe ky është më i shtrenjtë që shkon rreth 2.5 milionë javë? Më i liri është 150.000 euro java. 150.000 euro java. Që është sa metra? 38 metra. 38 metra. Dhe që nuk ka rëndësi, pasaj ai mund të vi ku duash? Ku duash, njësoj, si vogli, si madhi. Pra në qofë se këti kërkon jati në Karajibe, ka shpenzime ekstra? Po, normal. Është gjithë rruga që bënë? Transporti. Ajo i faturohet gjithmonë personi që... Gjithka, po. Gjithka që e kërkon. Po Shqipëri, kam filluar jate? Në fakt, pra na i erdha, sepse doja që të shikoja se si mund të reagojë publiku shqiptar, përsa i përket luksit të jatit, di që shumë veta të kërkojnë të marrin jat me qera, dhe unë jam shumë pozitive që do rritet si dhe mos në zonën e Sarandës dhe të Vlorës. Po, në bregu jugët është me i bukur. Mungon në marinat. Kjo është pjesa që të them duhet... Kërë dhe nga defektet më të ndarës kemi asë një marinë. Nga Durrësi që fakt nuk është port për jahte. Nuk është vërtet. Edhe deri në Saran nuk kemi asë një gjë me përreshtim një gjë të vogël në Kurikum. Them që kur të kemi marina, them se dhe këtu do bet Saint-Tropez apo Montenegro apo Monte Carlo. A beson të turizmi shqiptar do rritet? Unë them po, po them se të paktën... Nga eksperienca që ketë? Unë them që po, po se që kur filluan jahtet këtu, pash një... Një zhvillim super të madhë, sidomos për pjesën e... Dhe pyte e fundit, ka kërkes nga, po e quaj, klientët tuaj për Shqiprin, ka kuriozitet? Në fakt, ka, në fakt, kam sjell barkën e partu në 2012, kam sjell dy barka, kur akoma këtu nuk lejoj. Nuk ishte as ka dhe nuk vjeni. Dhe erdhen, dhe qëfar përshtypjet patën e Shqiprin? Në fakt, u përqyën shumë, bënë zonën e Vlorës, Sarandën, po ishte ngellën një... E vetë me problem që kishtem, ishte thjeshtë të marina, se vetë kur ishte të kojkeqe, nuk gjenim do... Nuk kishin ku të akoronin. Ku të riparoheshin në marina. Kjo ishte me, po prapë ngellën shumë të knaqër. Ku do shkoni prej këtu? Prej këtu në Francë. Silvia, shumë falemderit. Gjithë të mira dhe falemderit juve që gjithë të kohën. Ishte knaqësia ime. Korinthia 7, pra një prej barkave më të mëdha të botës, 97 metra që po mbushet Shqipëri, menaxherja e saj, pra ja, është shqiptare. Shihni Silvian dhe kjo ishte ndoshta pjesa më interesante.